këti investimi të mitigohet komplet edhe rritja e interesit kredis. Angelo Aruni nga televizioni A2 CNN. Zoti Kryeministër, në thirrjen që ju i bëni shqiptarëve për të investuar në letra me vlerë, që ngjason faktikisht me një thirrje për bono lufte siç bëhet në kohë luftrash, sa peshë z leverdia e individëve për të investuar dhe për të qenë fitimprurës, dhe sa peshë z frika e qeverisë nga rritja e kostove të mirëmbajtjes borxhit publik. Dhe në rast suksesi apo mos suksesi për kësaj fushate që ju e keni quajtur, çfarë do thotë për planet tuaja për amnistin fiskale dhe eurobondin e planifikuar vitin e ardhshëm? Ndërsa një pyetje për ministren, mendoni se do të arrini që tu ulni interesat e bonove të sarit me anë të këtij interesi të shtuar nga publiku? Unë të falenderoj shumë për pyetjen në adresën time, sepse është kënaqësi të marrësh pyetje të rralla profesionale. Nuk është çështje frike që mirëmbajtja e kostove mirëmbajtjes borxhit është rritur për gjithë botën. Ky është fakt. Edhe çfarë kemi ndjekur ne në tregun e kapitaleve me ndonjë vend që ka hyrë në treg në këtë periudhë është shumë e qartë. Kjo nuk është çështje frike, por është çështje mundësie për qytetarët, sepse këtu fillon, se mund të ishte një nevojë e qeverisë, por nëse s'është një mundësi për qytetarët, nuk funksionon. Kjo është një mundësi për qytetarët, sepse aty ku faktikisht bëhet më e shtrenjtë për qeverinë, aty bëhet më interesante për qytetarët, sepse përndryshe me interesat minimale pranë zeros që ishin më parë, s'kishte leverdi për qytetarët që ta mendonin këtë gjë. Kështu që është një moment përputhje i një rritje të kostos së mirëmbajtjes borxhit me rritjen e interesit për qytetarët. Dhe natyrisht që duke shfrytzuar tregun e brendshëm, ne ndodhemi në një pozitë më jo më të lehtë, po sidoqoftë më të qëndrueshme, nëse mund ta them kështu, sepse jemi në kushte kur për qytetarët është një investim me zero risk dhe për shtetin, për qeverin, për bankën është një investim i mirë se ardhur, pavarësisht se në aspektin financiar janë qytetarët që fitojnë më shumë.